Çfarë ndodhi pas mesnatë e mes çiftit, Luisi tenton të rregulloj marrëdhënien me Kiarën, i kërkon falje, ja si reagon moderatorja. Luiselli ka bërë një hap për të rregulluar marrëdhënien me Kiara Titon. Mbrëmjen e djeshme i shkoi te krevati dhe pas dy ditësh i kërkoi falje. Luisi bëri të ditur se nuk do donte ta vinte kurrë në një pozitë, se është personi fundit që do t'i bënte keq. Më fal me gjithë shpirt, je personi fundit që dua të ve në këtë pozitë. Më vjen keq me gjithë shpirt për atë që ndodhi, ka thënë Luisi. Nga ana tjetër, Kiara i tha se nuk i beson, pasi ka frikë se mos ndodhë sërisht e njëjta gjë. Nuk po të besoj më. Më duket sikur do të përsëritet e njëjta gjë. Nuk jam gati të vazhdoj këtë gjë. Nuk e kam të lehtë ta kaloj këtë gjë. Jam ndier shumë keq. Nuk e di se sa kohë më duhet të reflektoj dhe ta kaloj këtë gjë. Nuk është vetëm një mfal. Pse durove ka gjatë për të ma thënë këtë gjë? Vetëm ideja që më ke parë keq, duhet ta thoje, jo 2 ditë më vonë i ka thënë Kiara.